Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salli ve selam ala şerefil enbiya'i vel mursalin ve ba'd. Me lenin Allahu te zbuxhel, do të vazhdojmë që të flasim për xhenetin e Allahut, pasi që folëm rreth xhenetit, rreth bashkimit të xhenetit të Allahut. Me lenin Allahut temën për të cilën do të bisedojmë me lenin Allahut është xheneti për sa i përket rregullave dhe dobive që ndërlidhen me xhenetin e Allahut. Xheneti i Allahut te zbuxhel normalisht që është prej çështjeve të gajbit që Allahu xhelalu ka përmendur Kur'an dhe poshtë edhe xhenemit që kemi ful mahrat. Dhe janë gjëra të cilat besimtari duhet patjetër që t'i beson, pavarësisht asaj a percepton mendja e tij apo nuk e percepton. Këto janë çështje të gajbit që ne i besojmë, edhe duhet patjetër që t'i besojmë atyre me bindje të plotë, sepse ato ekzistojnë, janë edhe do të qenë me lenin Allahut. Andaj besimi e ehlusunetit është që xheneti i Allahut ekziston, ka ekzistu, është i krijuar dhe do të ekzistojë me lenin Allahut dhe nuk fiket asnjëherë dhe nuk zhduket asnjëherë. Andaj si pikë e parë që do të foli sot është xheneti dhe xhenemi janë të krijuara, ekzistojnë dhe do të ekzistojnë. Unë e cekat që besimi e ehlusunetit është që xheneti dhe xhenemi janë të krijuara dhe ekzistojnë. Imam Tahawiu thotë që xheneti dhe xhenemi janë të krijuara, nuk fiken edhe nuk zhduken. Dhe thot që Allah Zotëll e krijuaj xhenetin dhe xhenemin para se t'i krijuaj krijesat tjera. E pastaj, pasi që e krijoi xhenetin dhe xhenemin, bëri ose krijoi banor për secilën prej tyre, për xhenetin dhe poshtë për xhenemin e Allahut Zotëll. Ibn Abi Lez el-Hanefi, një prej komentuesve më të njohur që ka komentuar akidet tahawiye, kur fol për fjalën e Imam Tahawiut që xheneti dhe xhenemi janë të krijuara, thot që el-Sunneti janë unik, që xheneti dhe xhenemi janë të krijuara, ekzistojnë sot, ekzistojnë do thot tani, janë, kanë qenë dhe janë. Dhe ehlusuneti ka pas këtë bindje prej fillimit derisa disa prej sekte apo grupacioneve, sikur se janë Mu'tazili apo Kaderit, e mohuan një gjë të tillë dhe thanë që xheneti dhe xhenemi nuk ekzistojnë. Dhe se Allahu xhel do t'i krijojë ato ditën e Kiametit. E Ibn Abi Lez el-Hanefi thotë që ky mendim është i refuzuar dhe nuk është përputhshmëri me Kur'anin dhe me Sunetin që e dimi ne. Për argumenteve që xheneti është i krijuar dhe xhenemi dhe se ato ekzistojnë tani, ka shumë argumente. Një prej tyre Allah thot: "Uiddat lil muttaqin", do xheneti është përgatitur për të devotshmit. Dhe poshtë thot Allah subhanahu wa taala: "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha". Allah thot që për pejgamberin Allah që e ka pa Xhibrilin edhe një herë, do thotë e ka pa pamjen e vet, sikurse është kriju. E thot e ka po të sidratil munteha, indeha gjennetul me'wa, që janë ose pransaj është gjenneti me'wa. Gjenneti me'wa është gjenneti strejmit. Do thot që pejgamberi Allahut e ka po Xhibrilin të sidratil munteha dhe e ka po dhe gjennetin e Allahut. Kjo është një prej argumenteve që pejgamberi Allahut e ka po gjennetin dhe se gjennetin Allahut e ka përshkruajtur në hadithet e tij dhe poshtë dhe gjennimin e Allahut. Pejgamberi Allahut me një hadith thot që transmeton Abdullah ibn Umar, thot, kur do njëri për jush ndron jetë, i prezentohet ati karrike, ati vendi ti, se ku do tjetë. I prezentohet edhe të mëngjes, gjdo mëngjes edhe gjdo mbrëmje. Nëse është prej banorve gjenetit, atëre do të ashohet vendin e ti në gjenet. Nëse është prej banorve gjenemi, do të ashohet vendin e ti në gjenemin e Allah të zbuqel, e pastaj ati thuhet, kjo është vendi ytë, deri sa të rinjallësh ditën e Kiametit. Ky do tjetë. E do thot që me këtë nabën, për amelja lot me dije që xheneti dhe xhenemi ekzistojnë, se po mos kishte qenë xheneti, po mos kishte ekzistu, i vdekuri nuk ka mundësi për me pa atë. Ky hadith është argument që i vdekuri e sheh, do thotë që ekziston edhe xheneti po dhe xhenemi. Po ashtu hadithin tjetër, hadithin e njohur, ku për amelja lot e përshkroi se kur vendoset i vdekuri në varr, i dëgjon në Allahun e atyre që janë prezente dhe hikin largon prej aty vendi, prej aty vendi. Për amelja lot këtë hadith gjatë, më pas e thotë edhe përmend që i hapet një derë prej dyrëve xhenetit. Edhe i vdekuri ose të vdekurit i thuhet që ky është vendi yt dhe ajo që është përgatitur prej anës Allahut për ty. E i vdekuri i gëzohet edhe i shtohet lumturia atij, e pastaj i hapet një derë nga dyrët e xhenemit, edhe i thuhet atij që ky është vendi yt dhe ajo që Allah e ka përgatitur për ty, poqëse ti i bësh gjuna Allahut azza wa jall. E i vdekuri i gëzohet normalisht që nuk është pjesë e ati vendi, e kështu thot për amesasem, pastaj i hapet, i zgjerot ati varri 70 para kra, edhe i ndryqohet ati, edhe hadithi vazhdo në hadithi i gjatë. Po ashtu për ameri Allah në disa transmitimi e përshkoj vetë për disa gjëra që ndëlidhe me qështje në qenit, për persona që i ka pa, një prej atyre që i ka pa për amesasem në gjenesi që përshkoj, thot
hyra në xhenet dhe dëgjova një lexim. Edhe pyeta kush e lexon, u më than që lexon Harith ibn Nu'man. Edhe pejgamberi Allahut pastaj tha, kështu vepron bamirësia. Kështu vepron bamirësia, do thotë kështu vepron bamirësia me shokët e mi. Qëllimi është sipas një transmetimi që Nu'man ibn ose Harith ibn Nu'man ka qenë i respektuar me nonën e tij. E ka respektuar prindin e tij maksimum. Shkaku i respektimit prindit që e ka pas e ka fituar xhenetin Allahut. E pejgamberi Allahut tha kështu vepron bamirësia me shokët e mi, do thotë që fitojnë xhenetin Allahut. Shkaku i veprimeve tyre që i kanë bërë ata. Po ashtu pejgamberi Allahut thotë që e kanë pas xhenetin dhe kanë pas që shumica e banorëve të xhenetit janë fukarot. Fukarot për shkak se llogaria e tyre është më e lehtë. Normalisht ata nuk kanë përgjegjësi sikurse pasanik që kanë pasuri çumt, edhe ata do të ndalen dhe do të qapin llogari shumë për çdo dinar dhe dirhem ku e kanë fituar, si e kanë fituar dhe ku e kanë harxhu. E shumica banorëve të xhenetit janë fukarot. E thotë e pas xhenemit dhe e pas që shumica e banorëve të xhenemit janë grat. Pse grat? Ka një hadith tjetër ku pejgamberi Allahu thotë që grat mohojnë, i thonë ja Rasulullah, a e mohojnë Allahun? Jo. Nuk e mojnë as Allah, nuk e mojnë as pejgamberin Allah, nuk e mojnë islamin, po i mohojnë të mirat e burrit. Nëse ti ja ban gjithë ato të mira për 10 vite, 20 vite, 30 vite, 40 vite, në fund thot prap, kur s'ta kanë po kherin. E do thot mohimi i këtyre mirësive, normalisht që e qonë që të bëje gjuna dhe në fund të një prej, të një në gjenem dhe të bëjë për banorë për gjenimit. E për këtë arsye, për amesesem ka thonë ja ma shere nisa të sadak, o ju gra, jep një sadaka. Do thotë që sadakaja e fik zemrimin Allahut. Në këtë formë është më e lehta që të fitohet xheneti Allahut azza wa jall. Andaj është gratë mirë që të nxiten që të japin sadaka, që të japin sadaka, edhe që hapet mundësia që sa më shumë ku ka vend për me dhon mundësi për me dhon sadaka le të japin me lein Allahut veç aty nëse është sadaka rrjedhse. Po ashtu pa mesa se mendja ditë çfarë thotë pasha që shpirti i Muhamedit është në dorën e tij. Po ta kishit pa ju atë që unë e kam pa, do të qanit më shumë dhe do të qeshin më pak. I tha njëra shumë, qëfar ke po, e kam po gjenetin dhe gjenimin. Do thotë që pejgamberi sasem e ka po gjenetin edhe gjenimin. Dhe po shu pejgamberi Allahut e cekë dhe thotë që Allah kur e kryu gjenetin, i tha Gjibrilit shko dhe shikoje. Do thotë që gjeneti ekziston. Gjitha këto argumente dhe shumë argumente qera që kanë ardhë në sunet, që pejgamberi Allahut e ka po shkruajt filoni që është gjenet që i mullë, Omer ibn Khattab e ka po, ka thonë që ka pallat gjenet. E shumë tjerë, që i ka përmend për mësem gjitha këto argumente aludojnë që xheneti ekziston. Dhe po ashtu ekziston edhe xhenemi i Allahut. Gjithë ato ekzistojnë janë dhe do të qenë. Ka prej atyre të cilët kanë thonë që xheneti nuk ka shkriju ende, po do të krijohet ditën e kiametit. Argumentet e tyre për sa i përket këtij mendimi janë disa prej argumenteve që i kanë përmend, pasi që ata thonë që çfarë do bie të shkojë xheneti dhe normalisht argument tjetër e marrin fjalën e Allahut ku Allahu xhe thot kullu shay'in halikun illa wajha. Çdo send do të prishet, do të shkatërrohet përveç fytyrës Allahut. Do thotë që çdo send kur do të ndodhë dita e kiametit, çdo send do të prishet, toka, qielli, dielli, hëna do të zhduken, do të prishen gjitha përveç fytyrës Allahut. E do thot pasi që ka xhenet, atëherë do të prishet edhe xheneti Allahut. E sikon mundësi atë ju më thon që xheneti ekziston dhe do të jetë. Kjo është argumenti i parë. Argumenti i dytë është argumenti ku pejgamberi Allah thotë që e kam taku Ibrahimin alayhiselam natën e Isra's dhe më ka thonë o Muhammed çoj selam umetit tan. Dhe thuaj atyre që xheneti, toka e xhenetit është tokë e mirë, dhe se uji i xhenetit është i ëmbël, dhe se xheneti është rrafshin, dhe se pemët e xhenetit mbjellen me fjalën subhanallahu walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kjo është argumenti tjetër. Tjetër argument që e marrin thon është hadithi për mëshem që thot kush thot Subhanallahi ladhim wa bihamdi, do t'i mbillet ati një pem ose një palm gjenetin Allahut. Po është e marrin si argument fjallën e Asijës, gruas Firaunit, e sila thot Rabbi bni li bejten fil gjenet, o zot ma ndërton një shtëpin në gjenet. Do thot si pas atyre ata thon që gjeneti Allahut, nëse ju thoni që është i krijuar, gjeneti Allahut që në ka bosh. Për shkak se nëse ndikush kërkon që ndërtohet pallat atje, do thotë që xhenet nuk paska pallate. Nuk paska as tem. Për shkak se Ibrahimi ka thonë që xheneti është rrafshin, s'kon te kurrë. Dhe po ashtu ka thonë që kushdo për me mbjell tem, le të thotë subhanallahu, elhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar. Do thotë gjitha këto dhikri i cili ka ardhur, në këtë rast që e ka përmend, gjitha këto aludojnë që në xhenet do thotë që ka bosh. E gjenetit tash nuk eksiston, po do të ekzistoj prej momentit
krijon Allahu ditën e kiametit. E ulemot i kanë kundërshtu këto mendime dhe kanë thonë fillimisht, kanë thonë nëse ju e keni mendimin dhe nëse thoni që qëllimi i asaj që xheneti është rrafshin dhe se nuk ka gjëra, tamam, kjo është e vërtetë. Mirë, po kjo nuk do thotë që nuk ka asgjë. Ka xhenet Allahut, ka. Janë lumenj, gjithë ato gjëra që i ka përmend Allah. Dhe Allahu krijon gjëra në vazhdimsi, gjë pas gjëje. Dhe Allahu pasi ti futë banorët e xhenetit në xhenet, kur do të ndahen do të gjithë xhenetlit dhe xhenemlit, edhe atëherë Allahu do të krijon gjëra për banorët e xhenetit, sipas nevojave banorët e xhenetit dhe sipas dëshirave të tyre. Normalisht që Allahu subhanehu e ka fuqinë për me thonë bëhë dhe bëhë, edhe kryo e zhësen. Për Allah, kjo nuk është e rëndë. Mirë, për Allah së qëllë e kalon kështu ashturëci Allah. E Allah me urcinë e ti e di se si vepronë, dhe pse veprot ajo. E kështu kur të t'hinë banorët e gjennetit, normalisht atëre se cilë do të ketë dëshinë vetë. Edhe kjo është plus stimulim për se cilin prej nesh që të kërkon të mundot. Se këto hadithe që kanë ndodhur janë hadithe inkurajuese që besimtari, shemund dukush kushdo që të shtohen pemët në xhenet apo shtëpia në xhenet, pallatet në xhenet, vepron edhe të punon. E nuk ka as problem do thotë që ti e thua e vepron, ajo që të mbillë ty dhe po ashtu dhe shtëpia ndërtohet pa asnjë problem. Është urësia e Allahut azhajal. Kurse përse i përket fjalës kullu shein halikun illa wajhe, gjosen do të prishet përveç e fytyrës së tij, disa do thotë ulemat kanë cek dhe kanë thonë që qëllimi është çdo sen do të prishet që Allah e ka caktuar për më shkatrë. E xhenetin edhe xhenemin Allah nuk e ka bërë të tillë. Xheneti dhe xhenemi do të jenë, dhe ato nuk janë për atyre gjërave të cilat janë krijuar për të prish. Nëse çdo gjë prishet, ato nuk prishen me lejen e Allahut. Arshi i Rahmanit. Xheneti dhe xhenemi këto nuk prishin. E do thotë sipas këtij komenti thonë që çdo sen do të prishet përveç asaj që Allah e ka caktuar që mos të prishet, edhe do të mbetet. Disa thonë që kuptimi është që çdo sen do të prishet përveç pushtetit të Allahut. Normalisht që xheneti dhe xhenemi janë pushteti i Allahut. Disa thonë çdo sen do të prishet përveç asaj që do ftyrë Allahu që të mbetet. Xheneti dhe xhenemi do të mbetet me lejen e Allahut. Disa thonë që kur Allahu e zbriti ajetin kullu men aleha than, se çdo sen tokë do të prishet, me laqë thanë që u shkatruan banorët e tokës. E atëherë Allahu e zbriti ajetin kullu shein halikun illa wajha, çdo gjë do të prishet përveç ftyrës së Allahut. E atëherë u bindën me laqet që edhe krijesat e qijve ose për melekt që edhe ato do të vdesin me lejen e Allahut dhe çdo sen do të prishet përveç asaj që do Allahu xhel që të mbetet me lejen e Allahut. Pika e dytë me lejen e Allahut është ku është vendi i xhenetit. Vendi i xhenetit sipas argumenteve që kanë ardhur, vendi i xhenetit është mbi qiellin e 7, xheneti do të është mbi qiellin e 7 nën Arshin e Rahmanit. Përsa i përket asaj që është mbi qëllin e 7, është argumenti i Allahut, ku Allahu xhelal cek në Kur'an, ku thot e inde sidratul muntaha, inde ha gjennetu ma'wa, të sidratul muntaha, pransaj është gjenneti ma'wa, gjenneti istrahimit. Do thot, për amesasem, kër e ka përshkruajtur, kër e përshkruaj natën Isras, që ka ip, do thot, me Gjibrilin, tha që ka ip në qëllin e 7, dhe ka kërku leje që të hynje Gjibrili, kanë hynjë pastaj, e ka po Ibrahim në esem të Betul Mamur. Betul Mamur është shtëpia njëjtë sikur se qapja. Është proporcion me qapën në aspektin asoj do të si vend ku është i njëjtë, shkon do thotë Betul, do thotë qapja është në tokë, pastaj vjen qiellin e parë Betul Eize, dytin, tretin, çdo qiell ka qapë. E në shtatin është Betul Mamur. Është do thotë shtëpia që është shtëpia Mamur ose qapja do thotë Mamur, e shef Ibrahimin i mbështetur për atë muri. Edhe po shkoi pse them do të rastin me ta takimin me ta dhe i po shkoi pastaj si do të lëmunteha, si është. E kjo është argument që gjenneti, për shak se pastaj e ka po gjennetin Allah. E do të që gjenneti është mbi qilin e 7, mirë po nën arshin e Rahmanit, se mbi gjennet është arshin e Rahmanit. E argument që është nën arshin e Rahmanit është hadithi njohur i pejgamberisem ku thot nëse kërkoni prej Allah gjennetin, kërkoni gjennetin Firdaus, sepse është gjenneti i mesëm dhe është gjenneti i lartë, dhe mbi të është arshi i Rahmanit, ku prej aty burojnë lumenjtë të xhenetit. E ky është argument që xheneti është nën arshin e Rahmanit. Sa është i gjerë edhe i madh xheneti i Allahut, këtë fakt na dëshmon hadithi pasëm për hafazat e Kur'anit, për ata që lexojnë Kur'anin, ku thot pasëm i thuhet hafazit të Kur'anit, lexo edhe ngritu, lexo ashtu siç lexoje në dunjë, se vendi ytë në gjenet do tjetë të ajeti i fundit ku do të ta përfundosh, ku do të ndalish. E do thot
ose të ajeti i fundit që e ke lexu në fakt. Kjo është argument që afësi i Kur'anit ngritet. Ai që ka lexuar Kur'anin ngritet shkall shkall, grad grad. E do thotë që prej poshtë për me hip lart duhet shumë lart. Duhet shumë grad, shumë shkall që të kalon. E do thotë që xheneti Allahu që ka shumë i madh, edhe që ka shumë i gjerë. Pika e tretë me rëndësi është përjetësia e xhenetit dhe poshtë përjetësia e banorëve xhenetit të ulshëm. Ehlusuneti thonë që xheneti nuk fiket asnjëherë dhe nuk zhduket asnjëherë dhe poshtë banorët e xhenetit do të qenë përgjithmonë. Dhe ata nuk do të dalin prej aty asnjëherë, do të qenë xhenet përgjithmonë, sikurse një banor të xhenemit, përveç një grupi që kanë qenë besimtar, kanë hyrë në xhenem shkaku i gjunove dhe pastaj Allahu xhelal i nxjerr me rahmetin e tij dhe i fut xhenetin Allahu. Ata kanë qenë besimtar, nuk kanë qenë prej jo besimtarëve. Thot Ibn Hazm që janë unik gjithë ehlusuneti që xheneti nuk fiket dhe poshtë banorët ose begatia e xhenetit nuk zhduket asnjëherë, e njëjta vlen për xhenemin, nuk fiket asnjëherë dhe poshtë ndëshkimi i xhenemit do të jetë përgjithmonë, nuk fiket asnjëherë. Si argument që xheneti ekziston dhe do të jetë përgjithmonë është ajeti Allahu Allahu që thot inel ladhina amanu wamilus salihati kanat lahum jannatu firdausi nuzul. Ata që besuan dhe punon vepra pra të mira, për ta ose vendpritja e tyre do të jetë xheneti Firdaus. Thot Allahu khalidine fiha, ku do të jenë përgjithmonë, la ibgune anha hiwala. Ata nuk duan që të largohen prej aty, nuk duan asnjë lloj ndryshimi. Duan që të mbeten aty, do të mbeten përgjithmonë me lenë e Allahut xhel. Po ashtu thot Allahu bel ladhina amanu وَمِنَ الصَّالِحَاتِ سَنُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا. Thot ata që besuan dhe punon vepra të mira, thot do të jenë në xhenet, nën të cilën burojnë lumen ku do të jenë përgjithmonë, përjetshëm. Do thot ebeden. Këto janë argumentet që banorët e xhenetit do të jenë përgjithmonë me lenë e Allahut azhajal. Allahu thot wa mal ladhina su'idu, ata që kanë qenë fatmir, që kanë punuar vepra të mira, vepra të mirë, thot fe fil xhenneti, do të jenë xhenetin e Allahut. Khalidin e fiha, do qenë përgjithmon ma dameti se ma vatu i artë, përderi sa jenë toka dhe qitë, illa ma sha e rëpuk. Përveç asaj, përveç atë qka do zoti ytë. Kjo pjesë e këti ajeti, karo shkak që disa për i grupacioneve të marin si argument dhe thonë që gjenimi do të fiket, dhe se banorët e saj do të fiken, do të zhduken. Mirë po aralisht nuk ashtë e vartit, do të shuhim ma unë pak. Ma vonë me lenë Allahu xhel se çfarë kuptimi ka kjo ajet. Po ashtu do thot argumente tjera që alodojnë që banorët e xhenetit do të qenë përgjithmonë është fjala Allahut ku Allahu thot la yadhukuna fiha al-maut illa al-mautat al-ula. Ata nuk e shihin vdekjen më përveç vdekjes së parë. Normalisht që njeriu e shihon një herë vdekjen dhe pas asaj thot Allahu nuk ka më vdekje. Ata do të qenë përgjithmonë do thot atje pa shiu më vdekje. Do thot vetëm se një herë njeriu vdes, nuk ka mundsi prapë kthehet atë njeriu vdes. Jo. Do të mbetet aty. E kjo është argument që do të qenë përgjithmonë me lenë e Allahut. Po ashtu pamë se më thotë që sillet vdekja në pamje në formën e një dashi të mëm dhe pastaj vendoset në mes xhenetit edhe xhenimit qëndron edhe më pas atë e therrin. Edhe pasi që e therrin i thuat ose thuat o ju banorët e xhenetit, përjetësi për juve më s'ka vdekje, o ju banorët e xhenimit, përjetësi dhe për juve më s'ka vdekje, do të qeni përgjithmonë aty. Përse i përket asoj që e cekë maherët, janë një grupë Mu'tezile, do thotë që sot njën si Kuraniun, atë janë Mu'tezile bashkohor, Mu'tezile janë një grupë i cili i japin përparësi logikës, i mohojnë argumentet, veçanti kur është pyetje suneti. I mohojnë dhe thotë më shumë erën me çështjen e Kuranit. E sot ditëve të bashkohore kemi njerëzit të cilët kanë depërtu edhe në për treva tona, të tillë të ngjashëm me këta, e normalisht që i japin përparësi mendimit bindjes atyre para se t'i japin përparësi argumentit qartë që logjika e shëndosh do thot nuk e refuzon atë. E normalisht që njerëzit e sëmur till atëherë ata shaktojnë dyshime mes e njerëzve dhe kur i cekin argumentet fusin dyshime ndryshme. E ata një prej tyre i cili është prej të parëve Ebu Hudhejl el-Allaf është një prej ulemat ndaj Mu'tezilve, ai thoshte që xheneti do të qetë për gjithmonë, mirë po banorët e saj nuk do të kenë mundësi që të lëvizin, do të ndalen pa lëvizje. E normalisht që kjo nuk ka kuptim, për shkak se si atë pse të ekzistojë xheneti i Allahut kur banorët e saj nuk kanë mundësi që të lëvizin. Kurse thoshte El-Jahami ibn Safwan, imami do thotë që është një prej që njihet që një prej imamëve të thorëve të risive, ai thotë
që xhenemi edhe ose për xhenetin thotë që xheneti do të fiket, do të vijë koha kur do të shtuket edhe do të fiket xhenemi i Allahut azza wa jalla. Andaj ulemat i kanë kundërshtuar ata, ulemat e Ahlusunetit, dhe kanë thënë që kuptimi i ajetit që çeka maharat që do të jenë ata, do të jenë përgjithmonë xhenet përderisa ekziston toka dhe qielli, përveç asaj çka do Zoti yt, qëllimi këtu është thonë për ata që janë futë xhenimin Allahut, edhe janë futë shkaku i gjunavit të tyre. Nuk janë pendu ndonjë dhe Allah nuk i ka falë ata. E ata do të hynë në xhenem, pastaj Allah do t'i nxjerrë prej xhenemit dhe do t'i futë në xhenetin Allahut. Këta janë ata besimtar, e thonë komentuesit dhjetrit Kur'anit thonë që ky është qëllimi i ajetit, do thotë që xhenetlit do të qenë xhenet, do të gëzohen përveç këtyre, të cilët do të qenë për një periudhë xhenem, pastaj do të nxjerrën. E disa komentues tjerë kanë thonë qëllimi këtu është përveç periudhës ku do të qëndrojnë, periudhë ku do të qëndrojnë para Allahut qëndrim ditën e kiametit. Disa thonë përveç periudhës kur do të jenë varr, edhe kur do të dalin që të qëndrojnë këmbë para Allahut. Kjo është ajo periudha ku ata nuk do të jenë në xhenet, e pastaj do të jenë në xhenetin. Do thotë janë disa komente që dietarët i kanë përmend, një prej tyre kanë thonë që veçimi i cili ka ardhur këtu është për mja bo me dije banorve xhenetit, pavarësisht asaj që ata kanë hyrë në xhenet, dhe do qenë përgjithmonë që ata janë nën vullnetin e Allahut dhe kanë hyrë në xhenet me mëshirin e Allahut dhe janë me vullnetin e Allahut, po mos kishte qenë vullneti i Allahut dhe po mos tjetë vullneti i Allahut, ata normalisht nuk kanë mundësi për me qenë, për me ekzistuar aty. Megjithatë Allahu Azza wa Jalla e ka vërtetuar dhe e ka pohu që ata do qenë përgjithmonë. Kjo nuk luan, nuk ndryshon asgjë. Mirë, po normalisht që vullneti i Allahut është shumë i gjerë, mëshira e Allahut është shumë e madhe. Si pikë e radhës me lejnë Allahut, ose në fakt ka dhe argumente qëra përsa i përket asaj që xheneti dhe xhenemi do të qenë përgjithmonë dhe banorët e saj do të jenë përgjithmonë. Ku thot pejgamberi sasem, siç e cekim në Omeri, thot kur banorët e xhenetit do të jenë xhenet dhe banorët e xhenimit xhenem, atëherë do sillet vdekja derisa të vendoset mes xhenetit dhe mes xhenimit, edhe pastaj do thirret, e pastaj do të thirrë një thirrës, ka për me thonë, o ju banorët e xhenetit, nuk ka më vdekje, o banorët e xhenimit nuk ka më vdekje, e atëherë banorëve xhenetit do t'ju shtohet gëzimi dhe banorëve xhenemit do t'ju shtohet pikëllimi edhe më shumë. Dhe po ashtu, hadith tjetër është ku thotë pejgamberi, kur do të jetë dita e kiametit, do të sillet vdekja në pamje në formën e dashit të mëm, do të qëndrojë në mes xhenetit dhe xhenimit, do therret banorët e xhenetit dhe xhenimit do ta shikojnë atë moment. Nëse ndokush kishte përmendur jetë, shkaku i gëzimit kishin përmendur banorët e xhenetit. Nëse ndokush kishte përmendur jetë, shkaku i pikëllimit do të ishin banorët e xhenimit. Mos ka kthim. Nuk ka kthim. Afet kur jeni në dunjë e keni shpresë. Mirë po, atje më nuk ka shpresa. Humbet çdo sen. E njeriu duhet ta kujtoj më shpesh këtë moment. Se në dunjë ka mundësi një vështirësi e ke një hall, e lidh zemrën tonë, e ke zemrën tonë të lidh me Allahun azza wa jalla. E ke ku kujt më drejtu? Ama atje më nuk ka. Kryet, çdo sen përfundon. Kjo duhet sadopak ta dridhë zemrën tonë. Ta rikujtojmë më shpesh me qëllim që të vazhdojmë punët e mira, mos të ndalim asnjëherë. Edhe të ikim gjuna dhe haramave. Po ashtu thot pejgamberi sasem, thot që banorët e xhenetit do të hyjnë në xhenet, ose kush hyn në xhenet do të beqatohet dhe nuk do të pikëllohet, nuk do të dëshpërohet, nuk i vjetron rrobat e tij dhe nuk i largohet rinia e tij, do të mbetet përgjithmonë i ri dhe nuk plaket asnjëherë asgjë. Do jeni mund të thot po mirë, pasi që Allahu subhanehu ve teala është i drejtë dhe drejtësia e tij do thot është ajo e cila që dihet dhe njihet, pse Allahu subhanehu ve teala atëherë një jo besimtar e fut në xhenem përgjithmonë ku kufri i tij ka qenë 30 apo 40 vite? Apo pse një prej banorëve të xhenetit, i cili ka qenë banor i xhenetit, dunjo nuk e ka dhuruar Allahu përveç një periudhë shumë të shkurtër, ose ka mundësi para se më ndrua jeta shpendu dhe ka hyrë në xhenetin Allahut? Si ka mundësi kjo? Është drejt. Thot Hasan al-Basri rahimullah, thot që përjetësia e banorëve të xhenetit në xhenem dhe përjetësia e banorëve të xhenimit në xhenem është sipas niyetit. Do thot që besimtari e ka pas niyet që ta adhurojë Allahun deri kur Allahu t'ia marr shpirtin, pavarësisht edhe nëse kishte pas me jetu 1 milion vite. 1 milion vite adhuruesi Allahut. Kurse jo besimtari, pavarësisht periudhës që e ka jetu, niyeti i tij ka qenë që kur mos adhurojë Allahun azhgjë, asnjëherë kur. E njerëzit shpërblen sipas niyetit. Prandaj, nëse ndonjëri thot po mirë, na prekuet dhimi në jetën e tij, Allahu këtë gjë e dëshmon, thot,
Për ta thot, vale uruddu la adu nima nuhu anu. Thot ata po t'i kishin këthi, sërish do t'i ktheshin asaj që e kanë posmerët, mos besimin. Dhe Allah thot, va innuhum le kathibun. Ata e rënë asaj, gënjështar. Thon që ne kishin për me besu, për alishjo. Alishjo, njëti qenë, ata që kanë qenë dunjo, njëti ka për me qenë edhe, nëse hynë dhe prap kthe, njëti. Nuk ka për më ndryshosje. E kështu që si pas një jetit e kanë morë dhe veprën dhe shpërblimin e tyre. Sa është numri i gjenetive të Allahut? Numri i gjenetive të Allahut normalisht nuk dihet saktë, edhe pse kanë marrë disa argumente që numri i gjenetive të Allahut është 4. Duke u bazuar në fjalët e Allahut, Allah thot: "Wa min dunihim jannatan." Poshtë atyre dy gjeneteve, ose në fakt poshtë dy gjeneteve janë edhe dy gjenete tjera. Do thot dy gjenete poshtë atyre janë dy gjenete tjera. Kjo që i bie 4. Me një adit për mesesem të dy gjenete janë nga argjenti. Ato dhe po ashtu ena që gjenden në ta. Dhe po ashtu të dy gjenete nga ari dhe ena që gjenden në ta. E kështu që i bie që qenë 4 gjenete. Mirë po, ka orë një hadith që të argument që tërë është hadithi ku ashtë vëro Harithë ditën e Bedrit, ku nona vete kërkon Harithë, edhe e pyth mesem, ja Rasulullah, Harithë ku ashtë, thot, a ka ndru jetë, do thot, qëllimi i saj ishte jo që ai a ka ndru jetë, qëllimi i saj ishte ku ka shku ai. Dhe i tha, nëse është prej banorëve të xhenetit, për mua është gëzim i madh. Edhe smërcitë fare, po nëse është prej banorëve të xhenemit, këtu është problemi. E pse më qurtoi? I tha, a vetëm se një xhenet është? Thot po xheneti, thot ka shumë, e ai është në xhenetin Firdaus. E kjo është argument që xhenetet janë shumë, numri i xheneteve është shumë, sa është numri i saj, vetëm Allahu subhanehu ve te di. Pika rrallës është qëllësi gjenetit. A ka gjenetit qëllësi? Ka nërë disa hadithe, mirë po hadithe që ka nërë janë hadithe dopta. Ku thua që qëllësi gjenetit është shahadeti. La ilaha illallah. Me një hadith që tërë erë një beduini, tha ja Rasulullah, të cili është qëllësi gjenetit, tha fjala la ilaha illallah. Gjitha këto hadithe janë hadithe dopta, nuk janë hadithe të vërteta, mirë po, si pas kuptimi mund që kuptimi që ti drejt. Normalisht gjenet nuk ka mundësi me hi pa shahadet. Nëse ti nuk e ke besu, nuk e ke shqiptu dhe nuk e punu me atë, nuk s'ka gjenet. E prandaj thonë ulemot, e kam përmend dhe kam thonë që çdo vepër ose çdo gjë e cila kërkohet, çdo urdhër ose çdo vepër, çdo ibadet e ka qëllsin e vet. Gjenet e ka fjalën la ilaha illallah, namazi e ka siç ka në transmetim do thotë namazi ose qëllsi i namazit është abdesi, qëllsi i bamesisë ose sinqeriteti. Do thot gjitha kanë qëllës, realisht kanë qëllës. Mirë po si argument që gjeneti ka qëllës, adithë që janë dopta gjitha që kanë ardhë. Si pike radhës, gjeneti aflet, si pas argumenteve që kanë ardhë, po, gjeneti flet. Ka një hadith për mesesem ku thot Ebu Sejd el-Khudri, thot që Allah Zogjel e krejo gjenetin, e krejo prej një tulle nga ari dhe një tulle nga argjenti. Qimentu e cila gjithë në mesë, do që e cila e bashkon ato dy tulla është prej misku. Dhe pastaj Allah i thot gjenetit fol. E atëre kur fol gjenetit thot kat eflahan mu'minun, shpotuan besimtarët. E do thot që gjenetit fol. Po është është hadithi qëtër ku përmesem e thot që janë zonë mes veti gjenetit dhe në gjenemi. Dhe thot gjenemi që unë jam bush me mendje më dhej edhe në poshtu me tiran me të padrejt, do të gjenimi do të mbushet me ata, kurse gjeneti ka thonë, o Zot, unë jam mbush, do thot, me të ngrat edhe me fukara, qështja, do thot, te une nuk hin, përve se fukarat edhe të ngratët, e atëra Allah Zogjel thot, i thot gjeneti se ti e rahmetim në përmjet teje, unë i moshiroj, këta du nga robërit e mi, dhe i thot gjenimi se ti e dënimim në përmjet teje, unë e dënoj këta dua nga robërit e mi. Gjeneti poshtu për malot, si shkon hadith, që gjeneti për malot për tre veta, për Alien, për Amarin edhe Selmanin. Do thot që gjeneti Allot për malot, kjo është një prej cilësive dhe gjeneti. Dhe poshtu pik e fundit me lin Allot, është që disa gjera që i shopin e ndunjo janë prej gjeneti. Një prej tyra është gurizi, ku pejgamberi Allot thot që gurizi është prej gjeneti, poshtu rukni edhe Mekami Ibrahim. Thot për nësëm që Rukni dhe Mekami Ibrahim janë dy gjëvajire nga gjëvajiret e gjennetit. Allah e ka shuajtur dritën e tyre. Se po ta kishtë e lishu Allah që ato të ndryshojnë, atëre kishin për me ndryshu gjdo gjë në meslingjes edhe përëndimit. A që në dhëtë që shkallqin. Kjo ishte për sot me lejnë Allah.
E lus Allahun që të na bëjë prej atyre, të se do t'i shohim me gjitha këto në xhenetin e Allahut, dhe lus Allahun që të na mëshiron dhe të na falë dhe të na bën prej atyre të cilët e fitojnë xhenetin e Allahut dhe Allahu është i kënaqur me ta. Wa qulu qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allah.